Roja revolucionare Iranit dhe grupi militant Hamas njoftuan sudhesi Hamasit Ismail Haniye është vrarë në Teheran në një sulmajror të mërkurën para agimit. Ai u vra në rezidencën që e shfrytëzonte gjatë qëndrimit në kryeqytetin iranian, pa korë pasi ishte parë duke buzëqeshur dhe shtrënguar duart me të pranishmit në ceremoninë e inaugurimit të presidentit të ri të Iranit dhe pas takimit me udhëhecin e lartë të Iranit Ayatollah Ali Khamenei. Lajmi për vrasjen e tij u publikua nga televizioni shtetror iranian. Në orët e para të ditës së sotme, u godit rezidenca e Ismail Haniyes në Teheran. Ndonse askush nuk mori përgjegjësi për vrasjen, dyshimet me njëherë ran mbi Izraelin, i cili është zotuar të vrasë udhëhecit politik të grupit militant Hamas për shkak të sulmit të 7 tetorit ndaj vendbanimeve izraelite. Irani dhe Hamasi akuzuan Izraelin për atentatin, i cili vjen në një moment ku Shtetet e Bashkuara dhe shtetet tjera po përpiqen të parandalojnë një luftë të hapur në lindjen e mesme. Sekretari i Shtetit Antony Blinken tha se Shtetet e Bashkuara nuk ishin të njoftuara paraprakisht për atentatin dhe se nuk ishin të përfshira në vrasjen e tij. Ai refuzoi të spekulonte mbi ndikimin e vrasjes së Haniyes në bisedimet pranë pushim në Gazë, por tha se incidenti e bën arritjen e një marrëveshjeje edhe më të rëndësishme për t'i dhënë fund vuajtjes së civilëve, për të liruar pengjet që po mbahen nga Hamasi dhe për të parandaluar përshkallëzimin e konfliktit. Nuk ishim në DNI dhe nuk ishim të përfshirë, deklaroi sekretari Blinken gjatë vizitës në Singapur. Në një deklaratë për media, udhëheqësi i lartë i Iranit, Khamenei, tha se konsideron hakmarrjen për të si detyrim. Zëdhënësi ushtrisë izraelite refuzoi të komentoj vrasjen e drejtuesit të Hamasit. Izraeli shpesh nuk komenton atentatet që kryhen nga agjencia e tij e zbulimit Mossad, apo sulmet e kryera në shtetet tjera. Irani dhe Izraeli janë rival të ashpër rajonal. Vrasja udhëhecit të Hamasit mund të nxisë Hamasin që të tërhiqet nga bisedimet pranë pushim dhe lirimin e pengjeve, të cilat sipas zyrtarëve amerikan kishin shënuar përparim së fundmi. Sipas analistës Nomi Bar Yaakov nga programi për sigurinë ndërkombëtare i organizatës Chatham House, vrasja e Haniyes shton kërcënimet për një luftë të hapur. Heading towards an escalation and Iran has vowed to retaliate. Jemi nisur drejt një përshkallëzimi dhe Irani është zotuar se do të hakmerret. Problemi kryesor është që kjo situatë do t'i dëmtoj negociatat për anëpushim. Izraeli thotë se dëshiron t'i kthej pengjet, për veprimet e tilla nuk e bëjnë të lehtë arritjen e këtij qëllimi. Haniye ishte kryeministri i Hamasit. A ishte krye negociatori Hamasit. Ishte njëri nga më pragmatikët dhe Izraeli synon kokën e sinuarit, i cili ishte ideatori sulmit të tmerrshëm të 7 tetorit. Lufta me gjazët vazhdoi deri në kapjen ose vrasjen e tij, që ka pak gjasa të ndodhë. Është një situatë teje të ndërlikuar. Udhëheqësi 61 vjeçari Hamasit u largua nga Gaza në vitin 2019 dhe që atëherë jetonte dhe vepronte nga Katari. Djemt dhe vajza e tij u vran nga Izraeli pak muaj më parë gjatë luftës në Gazë. I lindur në kampin e refugjatëve Shati, Haniye u bashkua Hamasit që nga themelimi i grupit militant në vitin 1987 dhe u ngrit në pozitën e drejtuesit të saj politik. Ai shërbeu si kryeministri i qeverisë së Hamasit pas fitores së grupit në Gaza në vitin 2007.